Porti i Durrësit dhe Porti i Rijekës në Kroaci kanë shkruar një memorandum mirëkuptimi me qëllim rritjen e bashkëpunimit dhe vendosjen një linje të drejtë për drejt, drejt tragjeti mes Durrësit dhe Rijekës. Drejtuesit e Autoritetit Portual të Durrës dhe Autoriteti Portual i Rijekës kanë shkruar dokumentin e bashkëpunimit, duke pasur parasysh rëndësinë që ka zgjerimi i marrëdhënieve dy në fushën e transportit detar dhe të industrisë portuale. Në takimin që u zhvillua me disat e portit të Durrësit, drejtori i përgjithshëm ekzekutiv Afrim Bakaj ka thënë se kjo marrëveshje ka rëndësi të veçantë dhe se synon të shtri bashkëpunimin në disa fusha, mes të cilave dhe në krijimin e kushteve për një linjë tragjedesh për udhëtarë dhe automjete që do të, të bashkojnë të dy qytetet, Durrësin dhe Rijekën. Bakaj ka vlerësuar se këto janë hapa më rëndësishme për integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian, proces në të cilin edhe Kroacia si vendantar luan një rol mjaft rëndësishëm. Në takim për shëndeti gjithashtu dhe Sanja Bujas Juraga, ambasadorja Kroacis në vendin tonë. Ajo thasë në djetë të kënaqë që bashkëpunimi njësër dy vjetë më parë, po konkretizohet një marveshe bashkëpunimi dy palish mes dy portëve tona. Amasadori e se në këtë marveshe një rol të veçantë kanë lujtur për e komunitetit shqiptarë në Kroaci. Në fund, drejtori përgjishëm ekzekutivi autoritetit për të altë dursi dhe Zorga Beganoviç në ndrejtori ekzekutivi autoritetit për të altë rjekës në e mirë kuptimit falit të randakor të bashkpunojnë me njëra tjetërin në qështit që kanë të bëjnë me promovimin dhe bashkpunimin ekonomik me qëllim dhe rritin e shkëmbimi trektar me dy vendeve tona.